Tani, mă sigurisht që në rast se mbetet në fuqi edhe nga Supremia, të themi vendimi me 22 vite burgim, atëherë sigurisht që së paku 2/3 e dënimi duhet të vuan në Salim Mustafa në Burg, dhe më pas sigurisht që mbrojtja ka të drejtë që të parashtron kërkesën për lirim me kusht, dhe mund të ndollë sigurisht në rast se i njëti ka sjellje korrekte brenda në Burg, atëherë kryetari i cili në atë kohë do të jetë, të themi sigurisht që Ekaterina nuk do të jetë mbas 10 vite, do të vendosë lidhur me këtë kërkesë, atëherë i njëti mund të lirohet, të themi, me 2/3 të dënimit. Pra pasi të ketë përfundu, shumicën e viteve të dënimit në Burg, ka hapsir që të vendosë? Po, është mundësi ligjore e cila është e parashikuar, nuk është gjithmonë garant, po sigurisht që me një rehabilitim në Burg edhe me një sjellje korrekte, atëherë të gjitha këto pas raportimit edhe nga Burgu do të ndikojnë që të ketë zbutje të dënimit apo lirim me kusht. Pavarësisht që të zëm akt akuza ti rëndon për krime me luftën, ndërkohë që Egucati dhe Haradina i tishte për pengim të drejtësisë. Po, në të dyja këto raste pa marë parasysh veprës penale, ligje ka parashikuar që personat kanë të drejtë të parashtrojnë kërkesat të tila. Ndërkaq, sa i përket pjesës tjetër të akuzuarve në speciale, ka pas së fundit disa zhvillime, disa masa, kufizime të komunikimeve me jashtë thaqë dhe të tjerve, përshka këtë disa përgjimeve që u publikuan dhe dyshimeve se të njëtit potentojnë të pengojnë drejtsin duke ndikuar tek dëshmitarët. U shkel ndonjë drejtet njeriut me ato masa, me kufizimin që të ketë monitorues, vëzhgues gjatë takimeve me familjarët, të mos takohen me shumë se një person për të i rrethit të ngushtë familjar e të tjera? Po, ne kemi parë që para dy jave, prokuroria ka parashtruar një kërkesë tek trupi gjykues që të aplikohen masat më trepta apo të pezullohen vizitat e personave të tretë dhe antarve të familjes, por sigurisht pas pranimit edhe të përgjigjes nga mbrojtja, trupi gjykues ka marrë një vendim ku nuk i ka, të themi, nuk i ka refuzuar apo nuk i ka pezulluar në tërsi vizitat për arsye se familja mbrojtësit kanë të drejtë që të takohen me të pandehurit, po ashtu edhe familja e ngushtë mund edhe familja e ngushtë me për shembull bashkëshortja edhe fëmijët mund të takohen me të paraburgosurit, por vizitat e personave të tretë duhet të jenë më strikte dhe të monitorohen për arsye se çdo informacion i cili është ndaluar nga trupi gjykues nuk duhet që të shpërndahet me persona të tretë, për arsye se automatikisht kjo do të ndikonë që tentohet që të ndikohet tek dëshmitarët, dhe gjithmonë prokuroria do të përdorë si pretekst që ti vazhdohet të njëjtëve paraburgim. Pra, të pandehurit duhet të jenë të kujdesshëm me që t'i ruajnë informatat të cilat nuk duhet të shpërndahen me personat të tretë, për arsye se gjithmonë prokuroria do t'i përdorë për kërkesën e vazhdimit të paraburgimit. A u shkel privatësia e bisedave të akuzuarve me vizitorët me rastin e përgjimit të tyre? Po tani më disa transkriptat e bisedave janë publikuar edhe në vendimin e gjykatës dhe sigurisht që tani nuk e mbaj mend sakt se cilat biseda janë kryer, po ato bisedat janë të cituara në vendim dhe bisedat të tilla duhet të jenë të kujdeshëm edhe personat të cilat dëshirojnë që të ndihmojnë personave të cilat janë të paraburgosur, duhet të jenë të kujdeshëm se me dëshirën për të ndihmuar mund të pengojnë pengimin administrimit të drejtësisë.